Pandemia COVID-19 krahas problemeve psikologjike që ka krijuar në të rinjtë, ka shtuar edhe numrin e atyre që konsumojnë lëndët narkotike. Kjo godin është një strehë e përdoruesve të drogës në Korç. Këto shiringa janë dëshmi, ndërsa të dhënat tregojnë se numri tyre është rritur. Sipas infermierës së qendrës Aksion Plus në Korç, Marinela Fustania, numri përdoruesve të heroinës është duke u rritur nga viti në vit. Dua të theksoj se për këtë vit kemi një rritje të vogël të numrit të këtyre personave, duke qenë se ka ndikuar dhe pjesa e pandemisë, pjesa e stinës së dimrit, si dhe pjesa e personave të cilët kanë dalë nga IEPV-ja, pra nga burgu, dhe janë riregjistruar pranë qendrës tonë. Ajo tregon për Ora News se ilaçin e metadonit e përdorin çdo ditë rreth 90 persona, ndërsa mes tyre ka shtim të moshave të reja. Flasim për moshën 18 deri në 25 vjeç. Dhe më vjen keq për faktin se këto mosha kanë qenë përdorues prej vitesh dhe tani kanë ardhur pranë qendrës tonë të rinj, të kartelizuar të rinj për të përdorur ilaçin e metadonit. Personat me hepatit janë më të rrezikuar, ndërsa rastet fatale ndodhin kur heroina dhe metadoni përdoren njëkohësisht. Dhe duhet theksuar fakti që personat me hepatit C janë të rrezikuar shumë dhe janë shtuar. Po, kemi raste humbje jete nga përdorimi i heroinës, sepse ka dhe persona që përveç ilaçit të metadonit marrin dhe heroinë. Rasti më i fundit i vdekjes së një shtetasi ka qenë pak ditë më parë, ku një 30 vjeçar është gjetur i pajetë në banesë për shkak të përdorimit të heroinës dhe alkoolit.